Nisi karjerën si gazetare, për të vazhduar si prezantuese lajmesh. Ndërsa pas një kohë të gjatë pauze, Anita Haradinaj priti të kthehet ekranit sërish. Subscribe channel e shëbëgjë të informohen një me lajme nga showbizit. Bashkëshortja e ish-kryeministrit ministrit të Kosovës, Ramush Haradinaj, kësaj radhe nuk do të përcjell politikën e as prezantoj lajme të tilla, por do prezantoj një emision argëtues. Mësohet se emisioni quhet VIP Dado dhe pas një sezoni në Kosovë produksioni ka arritur marrëveshjen për bashkëpunim me Top Channel, ku do të transmetohet sezoni i arshëm. Po, flitet se bashkë me Anitën në prezantim do të jetë edhe Ed Manushi.